E don. Them majtas e don, them majtas nëse. Drejtës, ec majtë, mirë, mirë, mërë, qatë, ec, hajtë. Jokas, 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 kujdes, kujdes. Linë bëndurët mërë. Hajtë edhe pak. Ec, katër hapa, kujdes, shkoll, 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 shkoll. Vazhdo drejt, ka dole, ec, djathas, djathas. Ec edhe pak djathas, këne djathas. Musë prekë. Hare mas me e majtë, drejt. Drejt. Drejt, drejt, drejt. Hajde drejt, drejt atë dy hapa. Hajde drejt, drejt që ashtë të qyshetuar, drejt. Musë prek, hajde drejt, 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 hajde, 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 musë sol, ku zho. Qoj durt nalë, flutura, flutura, pak, flutura, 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 që ashtë të flutura, flutura, le, dona. Qësë bravo, bravo. Hajde drejt. Ka, moj? Hajde drejt, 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 drejt. Ka drejt? Të one drejt, drejt. Ja? Po, qatu. Drejt, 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 qatu drejt. Drejt. Mojtas. Kumar. Ullo, ullo. Qasht. Petash. Qunkom, qunkom. Po vrendi. Tre hopa drejt edhe djatas. Tre hopa drejt. Joane, knejt. Djatas, mësë prek muj. Vazhda drejt. Ka dole, ka dole. Tani. Drejt, edhe pak drejt. Kujdes, kujdes. Shka, në kujsen këtu, në kujina. A me në dhe vedrë një. Kujdes. Mësëm prek mu, mësit me dur. Kujtë i këtë roni. Mësëm prek mu, mësit me dur. Wow. Kujina, moj. Kujdes, mësë gotë. Kujtë i këtë roni. Ka dole, si s'përshasën e. Po s'me fëshaj ti që me së qelë, që me fëshaj, që me fëshaj, që me fëshaj. Pari nuk të i tërkon në më hinje. Së të në kanë thonë. Vete, vete një herë, shpejt. Rishë të të mësli vete. Po, vete, shpejt. Na i kua, 10 minuta kina. Kina va, kina va, mës tani. 10 minuta hu. Vete marë. Vegetar, mësë vegetar. Këshyra pësështë. Pijok. Ata cutat dhurtve... Unë s'gëzaj me prejk, unë e kam dhët me pas dhurtje dhe veç pak... Unë gëzaj e nërë të qyri, pra, nërë të qyri. Kua, këqër ti? Me qëli. Sësht... E këto? Po, po, masinën. Jo, sësht. Mos prejk. E ku tash? Shka më kësë e më bërër? A dole, donë. Shka më kësë e më këto? Këto? Po, është, mërë... Shkujtë, nalë, prek, nalë, tjesë, që të nalë, nalë, jo, jo, tjetërë, nëndë majtë, nëndë majtë, nëndë majtë. Po? Nalë, qatë, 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 prek i tjesë. Qëllë, vë qëllë, nëndë kalë dhe e është, dhe. Ska, lullë, atë e atë i nga, që, ku në kanë... Vetë, mëjë, ma mirë, shka ku se në këto? Qërë qëtë, qërë qëtë? Ku, ku dhe kryjtë? Jo, së dhe kryjtë. Shka? Ku? Qërë që të kjesë e donë, qërë që të kjesë, a që të djohë, që dorë anajtë, që dorë anajtë, dorë anajtë, dorë anajtë, dorë anajtë, dorë anajtë. Ana, që të bërë i me atë me lipë, shkët vete një herë, ma mija. Që të bërë i lipë, sështë, sështë, hajtë tjetëra. Më në shë gjithë, ti duhë shë gjithë, a më në mi kanë ku ashtë, me po, adin gjejë që më... Po, sështë, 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 Ku gja urmanë, urmanë. E këto? Po s'guzej me prej, ku nësën të urte ljeta. Ti mund është me prej këtë, ti mund është me prej këtë, me e po ku mund t'jesh. Shka ku sen këto? Kjo du t'me hapër aftat. Qërë që atë shtene dore, që atë shtene dore, po te isha janë, ku gja. Së është atë, hajtë ma në altë vjekë, ma që atë. Shka ku sen? Kjese, kjese, hekje, hekje. Që të masë, tjetër, tjetër në këtë urmoni apet, jo në kjese, mësë që atë. Së është, që në kom ka dole? Ku që dash? Që, që? Ku që më që? Që ashtu që shosh, pëse po qosh ashtu? Pëse po më brava ka në donë? Nuk të... Shkoj... Tash, shko ku se anë? E donë harë i qëtë të teshat, ku janë qëtë të... Halakat e qëtë të teshat, po zbesej që kanë shtik të. Kanë mujtë mërmelon ato t'i këtë une? Këqërë bre hapi sytë? Oj, e donë, veç mi shumë... U së me gjanë ti me sëmë qëllë, që me mujtë me gjithë të me sëmë shëllë? Po që e interesant, i gjanë. Për mi këto? Sosht. Shka ku sen këtu? Vesh pak që... Shka, a fushet bashkina vesh e djeri këtu? E vesh e djerë mrena? Ku jam tash? Ka dole.
Shka ku se më këtu? Ku ke kamera, vetë të lëndë. Ti je vetë. Shka këtu. E don, hajde të shtunçësh. Hajde. E don mos del jashtë, mos del jashtë. Jua. Hey. Ha. So, sa rish të don çësht të çelopat? Ku? Të çelopat. Ose ose patika më nana e kanë shtit. Patika më nana kështu, patika don dia. Gjatës, gjatës, mropa ti, mropa, mropa, mropa. Knek, knek, mropa, mropa, qatë. Vazhdo drejt. Ko, ava. Qatë, shën patika. Ku e patika, të shtu, a? Qatë, sja. Që mrana në përsi patika, talë? Jo, për të avesh e livri, a e njët. Kek e keqë, to. Ha, ha? Yeah! Mos u prek, desa dolem jashtë. Ko, ko, ko. Dil, vazhdo, ka dole se përzuash. Drejt. Drejt, vazhdo. Ku marrë? Drejt. Ku drejt? Drejt, vesh vazhdo drejt që shqitis. Hale, drejt mas mi, hajde. Ku? Hale, mas mi, hale, kni. Nuk e ri ku. Kni. Silu mropa, kje qashtu. Drejt, ash. Vazhdo drejt, qashtu. Gutu. Tash. Drejt, hale, hale, don. Jo, mamă, se mă. Hai. Edon, hai, cut. Edona. Cut. Edon. Co! Vazhdo. Hai, ați mai dorit iar. Edon, knec, skin acu. Shuni. Hai, Edon, drejt. Bravo. Ce not mai? Ona mai? Ce? Hai. Bravo. Hai, Edon. Hajde don. 3 minuta. Shkoll. Shkoll kishtë, hajde edhe pak. Dy hopa. Drejt. Gutu të flamuri, gutu së... Apas. Ha, ka dalje, don. Bravo, Edon. E zgërbav se ki tel. Ule kryt se ki tel qashtë. Qashtë, që kryt? Ko? Hajde drejt. Hajde drejt, Edon. Hajde se shkoll. Hajde, don ka dole? Shka o këto? Po, shkoll, hajde, shkoll. Kun këto, a? Po, hajde, në banal, qatë. Hajde, gutë, se kina ko e bojna një foto. Hajde, të bojna një foto. Shqip, shkoll. Dhe don, shkoll, janë njejt atë të kitë botën. Musëm prek edhe këtë, hajde edhe një shkoll. Këthev të ashka kam i ranina që kina mropa, edhe rrështë të bojna një foto. Mos livret, me dorë mos livret, se zbanë. Shka me ba? Foto. Po, shfëshar, ku asë? Po, ashtë, apoj, trashe buzë. Qashtë. Hajde, ta shkoll të pusht. Shkoll të pusht. Ka dole, kujdes. Hajde, dy hopa. Ka dole, qar. Ja. Hajde, dhe tri shkoll e ki. Dy. Ka dole. Ata e kanë gjithë. Hajde, do në të one. Hajde, drejt. Qashtë. Nisja këtë se pak. Para se me më rritë flamuri. A duhet ta? Po, këtë se. Jekto, hekja shollin. Hajde këtë, du të me prek flamurin, hajde. Hajde, qashtë. E, da, qashtë e kështë. Bravo! Heke, bravo, qop. Au. Nale. Kupë ka i këme kapi. Ah, këra këtë. Këtë gjitë, këtë gjitë, a? Ma murë, bene, të këpucat. Këtë gjitë, a, une? Puca, normal, qështë. Ua, qështë.